Tashë jeni këtu në Dardani, ju përshëndes si që kini ordna këni respektu, e juve dhe stofin e juve gjithë që e kini, unë e quë më Ramadan Kosova, e jo më përshë në mosh 72 vjeqarë, kom shku pëj tokës shqiptarët Kosovës, kom shku në përëndim në tokën e Belgjikës në vitin 1974. Aty, une, edhe më herët, qofse muj me tërgu se une pëj 73-ën, jëmë inkuadru, angazhu për qeshën shqiptarët Kosovës. E aty për aty, e kom ndru në bjemërën, i cili e kom pos ajeti, e kom po në bjemërën Kosova. Shkoku që e kom dashuru, e kom pos në zama shpirt për me vëpru për qeshtë në shqiptarët Kosovës për lirin e soj. Kondër okupatorit sërpo slab. Edhe kom vazhdu në Belgjik, kom shku, kom vëpru atje, deri 76. 76, une kom ardhë, e kom nëzirë buletat për me ardhë në Kosovë me shoqët, une kom pas një shoqë belgë, ka qenë mësus, aj e ka doshë tokën shqiptare si të bashkë Shqipërinë, edhe këna vepru, une kom tërgu shoqën me përgjënokin me thmi, në rëplan, une kom marrë me atë belgën, kom pru material ilegal prej tokës shqiptare Shqipëris për kundur ishë Jugoslavit, për me shliru venin tonë Kosovën. Pastaj, 76-ën, unë jëmë arrestu në Slatinë. Për u të bezë, më shë Gjilalit përfshirë me vitinjës të bashku. Aty me kanë morë pashapurëtët edhe shoqës edhe mu, edhe une kom betë një vjetë rrugëve, pa ngronë, pa si kështu të fështirën. I kom pasë jetën, edhe kom morë një qëllë, kom shkullë. Kom rezistu qashtu edhe kom morë një pashapër të huj edhe kom doli ilegal. Edhe kur jem këthy, s'kom pranu më bon belg, as azil. Shkoku i qeshës shqiptarët Kosovës. Me më konë i njejtë s'kur gjithë shqiptarët në Kosovë. E pastaj, kur jem këthy, kom nejtë një mujtët i kom morë do të hodha për egzistencë këtu, edhe në kanzonë policia në kufinë së zhomë. Edhe më kanë kontrolu, më kanë gjithë pashaportin e hujë, i kom mbajtë 20 ditë burgë, në kopër, së vërinës. Pas ta i kom morë këtur, e kom vazhdu, kom kërku me nëzirë pashaportin, edhe me shku se këm po shoqën këto, edhe mës me ndërprej lidhën me Kosovë. Dhe kësha mujtë më po azil, po së këm deshtë me ndojt rrugën, aktivitetin për qeshë shqiptarë Kosovës. Edhe këm zirë pashaportin tëmë me këm pagu njeri. Edhe këm vazhdu aktivitetin një më këthy, kom shku edhe në 80-ën, une prapë era fundit që kom marrë Kosovë, 80-ën, teri 2006-ën. E, pastaj, une 80-ja, 81-ja, jënë gritë të mëstratët, në Kosovë dhe përëndim, une jënë inkuadru, dhe kom posë dëshurinë atë dhëtë, qysh për 73-ës,
une e kom pas obligim me vazhdu rrugën e lirisë për shlirimin e Kosovës. Edhe jom inkuadru të të njëshën, jom konë si përgjes i qytetit aty, tim në mërë për me zërin, me shpërnda zërin e Kosovës dhe me thirë njërës në të mësrota. Edhe pas taj ku metë, teri në 2006 në së komujtë mërë, prej shtetit Jugoslavë. E atë pas taj ku mërë, 2006, edhe une 25 vite në Belgjik, une nuk kom pranum, as kisha pranum për jetë, të elim të ekje me mërë në shtetësit hujë. Se amaneti në e kalon të parët edhe sidomos aktivistat, patriotat, mëtë shuart, kombit qytar, flamortart, su gëvolla, katrizeka, pardosh gëvolla. Në kalon amaneti që mësë më mërë në shtetësit hujë. As azil, jo më po, me a këthy shpinëm kursësi Kosovës. Edhe, une, kom kërku, jom konë në ambasadë të Kosovës, 2010-ën, edhe kom deshtë, une, me mërë, pas 25 vite, me mërë në shtetësit Kosovës. E kom kërku, si më ne dhonë një status, dhe primtarve se të janë riziku dhe i shtetit Jugoslavë. Edhe kom bo aktivitet kështu, jom koni gjofshëm, me të shok, kom takuen Varhatrin, kom taku Gania Zemin, i cili nuk gjinët mojë, ka shku. Disa tjerë, jo më njoftën në 4 shtete, në më thonë ishe nëmë, në djetë në tokën shqiptarë të Kosovës, edhe në tokën në omë Shqipërisë, edhe në Belgjike, edhe Jugoslavi, për si anti-Jugoslav, edhe une nuk jo më iknoqën edhe nuk e shëtë arsyshme që do shtë kom drejt me folë për gjithë veprimtarët shkajnë në mërgim se nuk jon të pranum ndaj vërtetës si me jodhon status cërë të mbësha ka të sakrifiku edhe me familji, po edhe me jetën e vetë. Edhe unë e kërkoj që si mund më konë si une jom të si turist në Belgjik, këtur në falë Kosovë, edhe se një vetër mirë, cili une i kom përë që tukë shqiptarë Kosovës, për edhe tukë shqiptarë Kosovës, une kom të shirë që me më konë i lirë me postë në shtësien e Kosovës, cili 25 vite kom përritë. Vizma. A ke kërku në herë në institucione, në shtetësien edhe qëka të kanë thonë? Pse s'ta kanë thonë shtetësien e Kosovës? Tash është pyetje, unë e kom dërgu, në person e kom caktu këtu që i kom dokumentat në Prishtinë për me morë certifikatën e në shtetësies, me nëzirë për me morë në ambasadë Kosovës, në Bruxelles me mërë në shtetësien e Kosovës. Ata ministrije jashme në Prishtinë kanë rufuzu shkoku, kanë thonë të të lindja nonës. Edhe kanë rufuzu, unë jëmë të të ru, për mësë me metë izolu në tokën e Belgjikës, për me dalë jashtë tokës Belgjikës, unë jëmë të të ru edhe qeveria e Kosovës më ka bo. Më ka të tëru me marë unë në shtetësit hujë, pas 25 vite. E këto më gjë
nuk është e drejt. Këto si bonon se dhe bashkëtëtor, une i kom kontaktu, se kanë në, në shtetësia ose qeveria e Kosovës, o të po pa drejt se o të shtyn qytetar të Kosovës, na kemi edhe material fakte, rase për që te kemi punu, që kanë në shtetësia të huja, po pse jo dhe sërbë. Unë e kom kontaktu njerës e kom për pashaportet sërbë. E për atë, do me thonë që nuk o në regull këj sistem cili i len, janë ashkallon vëprimtartë e qeshës shqiptore, kjo nuk është në regull. Edhe nuk bënd mi bënd njerëzve patriotëm me a bënd këtë patrisi. Kështo, gjatë të viteve në dhejta, kur ka fillu luftën në Kosovë, cilë ka qenë angazhimi dhe në qështë në kontarë? Në qëfarë në mërëndarje e marë më të kohë? Në dhejtën ne... Ta në dhejtën, në tjetë në dhejtën... Në dhejtën e këtonë ne kemi shkunë në të mësrota e kemi përkra mosën. Mosën, për hirtë mosës gjërë. Po ne amanetin e rrugën e Isu Gërvollës, Katrin Zekës, Bardhush Gërvollës, ne do të qëtë të infonë, do të ndërprim kur, kërkesat e tyre. Edhe gjithë atyre Reqet Mollës, Nëri Berishës, Afrim Gjitinës, Adrian Krasniqit, gjithëve e këti Afrim Abozit, gjithëve na këta pa tjetër kemi mishu në vanë, sa t'jemi gjollë, edhe breza amanet kemi mjallon që në vajtë e këtë rukë. E në 90-ën kemi përkra manifestimin, kena dojnë mos, po aktivitet, ne kemi pas qëllimet e të datenishës për me realizu ato shka u kërku të datenishën. Cilat janë kërkesat e tua si me primitar të mund tash ndaj pushtetit? Cilat janë kërkesat e tua? Qka kërkon tash për pushtetit? Tash për pushtetit është gjerat duhet me rregullu shkoku i rinjes shqiptare. Kjo është shumë qeshte rëzishme edhe rëzishme që shqiptarët kom të gju kontaktu me tritë se përdojnë me ikë edhe me ikë për Kosovës këto sënë të mira për qeverien e Kosovës, shkem të bon edhe to ka që ka thonë vizën për jekëmi se gjithë qëtëtarët përshojnë televizion edhe ka thonë to ka Maqedonisë, Molit, Zia to ne jemi kundra soj. Ja, ajo është politika që ku përshë vëllë tash po, po. Ju si veprimtar, në cilat janë të kërkesat e tua për veprimtar të atjere, janë për veprimtar të qështës komtarë, cilat janë kërkesat ju, edhe ti kërkesat të vanë, ti jetë i drejtu kërkesa, cilat janë, vanë, ke të njëtë statusi i veprimtarve për dhe qëllë veprim për qështës komtarë, edhe t'ju lecohet, të vëjtë e përsevitë edhe njërë magun, të që pëtë pësë, edhe t'ju lecohet, qas janë dokumenta edhe pajisjet për dokumenta dhe shtetësit bërëmëtorët se një këtë gjatë e këngalim jashtë. Dhe më që ka ja përstërit e mja. Dhe unë kërkoj për qeverinës që të një statusi i bërëmëtorëve për qështë këmëtore, që ka dhe për jashtë, edhe të lecohen për të durat për njërë që kemi ne 30-40 vjetë jashtë që ne të pajisim me dokumenta dhe shtetësit Kosovës për qka edhe gjithë jetë e kemi kushtu që staj bërëmëtarit. Dhe më që ta ja përstërit e mja. Dhe që të kërkes. Në të është më shpesë. Kjo është kërkesa ma kërësore, ma bazike, të më thonë se une mujë me thonë, nuk e di sakta, dhe po mujë me thonë që inciatori, zdu me asë i vetën me ngritë, po inciatori kërësor, mujë me thonë për përëndim, që une jam që jam të kërku që to, që status veprimtar i qeshës shqiptore, edhe për gjithë kërkoj, për gjithë shqiptarët që ka kanë vepru,
Unë të shëroj dhe kërkoj kongulje që mi e dhonë statusi i Kosovës dhe me ju pranu në shtetësia, mi rrugullu në shtetësia, mos me morë në shtetësia të huja. Se për ndryshe, që eshte shqiptare nuk është e vlefshme dhe nuk o në redo kjo për sistemin që vëjnë e tani shme shka është sot. Nuk bojmë të. Nuk shkojmë.